Tri projekte ideore për të ndërtuar salën e koncerteve janë prezantuar në komunën e Prishtinës. Për zgjedhjen e njërit prej projekteve do të bëj uria e përbën nga antar vendës dhe ndërkombëtar javën e ardhshme. Kryetari i komunës së Prishtinës Shpenda Meti tha se nuk do të ketë asnjë përzgjedhje politike. Ideja ka qenë që të rrugët sa më shumë identiteteve të kryuat memoria, kemi insistu që juria mos tjetë e komunës së Prishtinës. Përveç që nuk duam të marim përgjegjësinë, mendoj se e mbrojmë vetëm nga dikimet politike, pra nuk e dim se kush ka konkuruar, nuk i njëm arkitektat, edhe mi njëftar së mundë me ndiku. Se sa do me më thonë mua në anja për në ajarneve kështu, nuk më i më ndiku, për shkak se nuk janë njëri e komunës së Prishtinës. Bile jena shku edhe ma larkë, që i kena marrë tre profesora ndërkombëtar, njëri është Universitetit Harvardit, një i Zagrebit dhe një i Istanbulit, të cilët kemi kërku që kemë pjesë jurisë. Ahmeti u ndaj kënaqur me projektet të cilat ju prezentuan komunës për ndërtimin e salës së koncerteve. Mendoj që janë zgjidhje fenomenale që të trijat. Salën koncertale mirëpret edhe drejtori i posazgjedhur i Teatrit Kombëtar Naser Shatrolli. Sala koncertale e ndihmon shumë Prishtinën, mbasi e shkarkon ngarkesën e madhe të aktiviteteve të shumta që shfaqen edhe në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Uroj që të ndodhë sa më parë skena, fakti se do të shtohet një larmi aktivitetesh, realisht ne e mirëpresim shumë. Në konferencën e mbajtur gjatë ditës, në të cilën u prezantuan projektet për salën e fjalë, Ahmeti foli edhe për salën e sporteve, e cila pritet të ndërtohet afër stacionit të autobusëve. Por po e them që ideja jonë është që